kam shumë të të thoni ju përse, sepse do ja tregoj për pak, përpara se ne të fillojmë lojën të banjorit. Sot kemi 8 identitete, të cilat ju premtoj që janë shumë interesante, por po kaq interesante është edhe konkurrentja me emrin Zamira Mehaj. Mirë se vjen. Po ma jep dorën të më. Okay. Zamira është 25 vjeç që jeton në Tiranë, është e martuar, ka dy vajza të bukura, më kanë thënë, se nuk i kam parë. Shumë e ndonë dhe ti. Është specialiste koordinatore në qendrën kombëtare të rehabilitimit të fëmijëve. Po. Bukur. Gjithmonë kryefjala janë identitetet. Patjetër. Fillojmë të zbulojmë? Po pse jo? Okay. Sot në të panjorit kemi një nën kampiona, por nën kampione në gara atletike. Dikush ruan një ditar shumë vjeçar. Një tjetër ka një nishan të madh në këmbë. Dikush prodhon veshje tradicionale. Shumë interesante. Dikush na ka shkuar në fund të botës. Një tjetër ka një shufër hekuri në kurrizë. Kemi një teknik apo një teknika ascensori dhe një komshi ose një komshie me arditin që nuk di ku shoh. Kjo besoj e fundit dhe e shumë e vështirë. Kjo dhe e vështirë, përse mund tjetë gjithë komshin me mua. Atere, sa gjej komshin apo komshion, iftojmë të panjorit të këthen këthen nga ne. Me styri ka dhe një të njohur. Pa tjetër që po, do me thënë nuk ishte shumë që di që mos të dalonim Irinin. Irini Qiriako! Me Irinin jemi miqë të vjetër. A, Irini, kemi një miqësi shumë vjeçare bashkë. Se mos e kemi komshie? Po, urdhëro? Se mos e kemi komshie? A, nuk e ti, këtë nuk di të ta them, jemi komshie, apo jo, nuk di të ta them. Prit, kanë para në përduar. Filojnë nga 200, 300, 500, 700, 800, 1000, 2500 dhe 4000 euro. Me shtyre ka dhe dy të panjohura, të cilat je di që zerojnë rezultatin, por shpresojmë që sot mos ndodhi. Kemi gjithashtu një të afërm apo të afërm e misterioze, realisht nuk e di kush është. Le ta shohim pak. Përshëndetje. Po që të ngjaka. Mbase. Mos është gjëja ime. Po pra. Gjithashtu në lojë ti di rregullat. Besoj që kemi 5 ndihma, 2 janë ta kemi nga afër dhe 3 janë ndihmat me nga 3 të dhënat, ku një prej tyre lidhet me identitetin. Në rregull, derisa do vim tek rregullat e fundit që janë të të afërmes misterioze. Ndërkohë shoh që dikush prodhon veshje tradicionale, por nuk është asnjë veshje tradicionale këtu. Pse nuk i kemi sot? Thank you.
Super kostume. Wow, a, sa shumë vlerë ka kush në i ka sjell. Ajo ka me vlerë. Atëre vjen e panjora me numri 1. Mirë se vini. Ju lutem prezantoni. Quhem Edira Sulaj, vin nga Tirana, jam 52 vjeç. Edira Sulaj, nga Tirana, 52 vjeç. Ku jemi? Mendon që ka qenë një nën kampione në gara atletike? Ruan një ditar shumë vjeçar? Ka një nishan të madh në këmbë? Që kush e ka donar zbuloj? Prodhon veshje tradicionale, a thua Edlira ti prodhoi këto veshje? Ka shkuar në fund të botës Edlira? E di kush fundi botës? Bota s'ka fund asnjëherë, mendoj. Ka. Është një vend, është në fakt një qytet që quhet Ushuaia. Ja shikoje. Dhe është cilësuar për pozicionin e vet gjeografik që është fundi i botës. Dhe ja ku është Fin del Mundo, ndodhet në Argentinë, pra është një qytet i cili ndodhet në provincën e Tierra del Fuego. Toka e zjarrtë, e famshme Argentinë. Dhe dikush nga panjori tan ka shkuar atje. Edhe kështu quhet, ka qenë në fund të botës. Apo Edlira ka një shufër hekurin kurinës. Mos është gjë teknike ashenson. Jo, mos është gjë Edlira komshia ime. Urderam. Tani ku je? Prodhon veshje. Për herë të parë kam balerinat dhe balerinët e mi këtu, të cilët mund të marrin pjesë dhe mund të sugjerojnë. Pa tjetër. Më shumë jam tek rruanja ditar, duke menduar edhe moshën. Prodhon veshjet, edhe ajo mund tjetë, pse jo? Mund tjetë zonja Dira që i prodhon këto veshje. Edhe ajo mund tjetë. Pa? Mes këture dyave jam. Me gjitha të në do provojmë. Gjithës do provojmë. Tim, që fa kemi përpunë? Këdhe ndimat, ke 5 ndima? 5 ndima. Nuk e ti do ta shfrydzosh, apo do ta lësh për më vonë? Do shfrydzoja vetëm për t'i parduart, zonjës. Për t'i parduart? Hajde. Takimi nga afër. Takimi nga afër me zonjën e Edlira. Po tjetë që prodhon veshje, do thoja, do ishin... Më falë? Janë shumë të buta, nuk kanë asë një shenjë. Sa do duhet tjenë pak më dash, pra diku mund tjetë shpuar ndo një herë. Gjo që duhet e zonë, njësë nuk pa konfirmojnë. Në base jam gabim, gjithësësi, po. Kjo një lojë është, ne asë gjithës kemi për të humbur. Sigurisht. Dhe ke fundit, po. O, Zotë sa bukuri i kanë dhe në studio sot këto veshjet e balerinat këtë balerinat e mi. Normalisht, të japin shumë bukuri, po ne jemi shumë konfuz. E, ne jemi shumë konfuz, po unë nga që sa erë që këthem dhe bëj këtë rrugën, kam gjithmonë pamin e një tavolinë aty, dhe tani kur u këthem a thash, jam në ndër, jo, ishte e vërtet. Kanë ardhë. Atyre... Po. Do thoja të pjesa e ditarit, gaboj apo s'gaboj? Do të konfirmosh. Po, pa tjetër. Për 300 euro, Edlira, jeni ju ajo që ruani këtë ditar shumë vjeçar? Më vjen keq, por do t'ishte shumë mirë të kisha një ditar të ruajtur, po nuk e kam. Këtë panjora me numrin 1 në vëndin e saj dhe vjeni panjori me numrin 2. Mirë se vjen.
Ju lutem prezentoni. Quhem Rigert Gjoni, 27 vjeç, vi nga Puka. Nga Puka, Rigerti. Rigerti nga Puka. Ku je? E para është patrioti imi. Unë jam me origjinë nga Puka. O, vërtet? E po du ta gjesh Rigerti. Jam do me thënë mes tekniku e ashensorit, nën kampioni garës atletike. Të nën kampioni më tepër, uroj që mos ngënjej patrioti. Edhe po t'jetë jo gjithsesi. Të nën kampioni jam. E konfirmo? E konfirmoj, edhe po t'jetë gabim. E kemi nisë me zero, më duket. E konfirmoj, uroj mos në shgënjesh. Po sikur ta dije, po ku e dije që do ishte nga Puka dhe do ishte fatu ti nga Puka se ti jam fare. Nuk e nje? Jo, absolutisht. Wow. E thash mos e kishe parë aty në stadium kur garonte, sidoqoftë. Për 4000 euro, Rigert, jeti nën kampioni në garë atletike po apo jo? Doja shumë të kisha një titull të tillë, por më vjen keq. Au! Po kush të jetë vallë? Do ta zbulojmë për pak. Vjen i panjohuri me numrin 3. Do thash që kemi nisë me 0. Po, pra. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Gjithsesi, nuk ka asnjë problem. Kjo thjesht është një lojë. Shiko, mos u shqetëso, ka jo, para plot. Askush nuk ka dalë pa para. Shumë rrallë kanë dalë pa para nga kjo lojë. Edhe si kur të dalin, do me thënë, për mendimin tim, kjo është thjesht një knajsi. Po. Është një diçka më ndryshe. Po, mirë, kjo studio, të duket si në shtëpi apo jo? Më duket, por është vetë ajo që të jep një energji tjetër kur je drejt për drejtë, sa nga shtëpia ulesh aty deri rreth. Okej, ju lutem prezantoni. Jam Sajetin Qoqja, 63 vjeç nga Shkodra. Nga Shkodra, sa të dini. Nga Shkodra. Kanë mbetur 4 ndima, një takim nga afër dhe 3 me 3 të dhënat. Kanë mbetur dhe 6. Me të dhënat të dhënat. Ndimën me 3 të dhënat. Pa. Sa të dini, ndimat e tua. Jam gjysh 2 herë. Ah. Kam marrë pjesë shumë në për televizore, sa herë a parë. E ruj si Gjan Matështajn, jetën teme. Pa. Më te për të ditari dhe të veshja? Tek veshja, tek veshja po tek veshjet? Tek veshjet, më falë, tek veshjet. Janë me ndonë që mund tjetë zoti sa të din që meret me prodhimin e gjithë kre veshjet? Unë, dhe të meret. Po. Nuk është e thënë se është, së është femër dhe duhet po, specifike një femër që të bëhet dhe ku. Dhe i ruan si gjënë më të shtrejnë po, në janë, të të dyja dhe me thënë janë... Të të dyja. Atere, qëfar me ndoni ju? Qëfar thot grupi baletit? Është edhe ditari, por janë atë veshje tradicionale, është një... Okej. Ju këte qëfar thoni ju të tre? Ditarin, të gjithë ditarin, të gjithë ditarin. Ndërkohë që mund të kenë veshur veshjet e Sadedinit. Kjo është... Pra, në kulmin e gjës me veshjet e Sadedinit të ditarin. Ose... Dhe Sadedini mund të jetë... Intuita e të gjithve mund tjetë ajo e duhur. Si po e provoj. Atëherë çfarë do konfirmosh për fillim? Atëherë ditarin do konfirmoj. Do dëgjosh të gjithë. Duke menduar vetëm këto dyja, është një i themi në fik me dy presa. Dhe nga do anoj presa? Do anojmë te ditari. E konfirmon? E konfirmoj. 0 për 0 dhe 100 0. euro. Po pse jo? Për 200 euro, sa të din, jeni ju ai që ruani të shtrenjtë një ditar? Thank you.
Po, unë jam. Hey, ja gësimi fitoret. Shohim foton e Sadedinit. Sa vjeçar është ky ditar, Sadedin? Tash, ata tham Shkodranë që? Po. 46 vjetë. 46 vjetë. E ruan këtë ditar. Çfarë ka brenda ky ditar? 3 vitet e ushtrisë. A 3 vitet e ushtrisë. Aty i ke shkruar të gjitha. Edhe i ruan në kujtimet e tua. Edhe i lexoj kaja. Edhe i lexon. Fantastike. Faleminderit, dërgoj Sadedini dhe vjen dashuria me numrin 4. Prit, atyri, mos më afro. Okay. Ju lutem prezentoni. Irini Qiriako, jam me origjin nga Finiqi i Sarandës, 67 vjeç. Mashallah. Super, që se e fare. Lëre që është. Të zëzërin që ka. Po do na këndoj në fund, lëre që bëhet këtu. Urojmë dhe me thënë që busqeshja mos në gënjej në gjetje në të identitetit, po. Atër kjo busqeshje, me çfarë të lidhe? Më lidhë vetëm me një. Që? Që është ka shkuar në fund të botës. Irini ka shkuar në fund të botës. Duke menduar pozicionin këngëtare, du me thënë me këto më lidhë më shumë. Ashtu, a? Dhe me thënë, vetëm ajo është më tepër, ka shkuar në fund të botës dhe një shanin, po themi, se është diçka që... Nëse do shfrytëzosh takimin nga afër, është ja. Detyruar të tregojnë nëse ka nishan apo jo. Se shbesoj kontroll. Që nëse mendon që ka Irini, Irini do t'i shohim shputën e këmbës. Sa ndihmë na kanë gjelur? Okay, një ndihmë takimin nga afër që mund të verifikosh nishanin. Dhe ke edhe ndihmën me në dy ndihma me nga tre të dhëna. Këtë me tre të dhëna. Këtë me tre të dhëna. Ndihmën me tre të dhëna, ti dini. E kam kujtim, thuaj çfarë të duash. Më pëlqen shumë natyra, veranda ime është e mbushur me pemë, me bredha, limona, portokale, dhe jam duke punuar për një projekt artistik. Pra, e kam kujtim, thuaj ç'të duash. Ja shikojmë nga afër atëherë. Do ta shikosh nga afër. Do e që shkëpucët, nuk e shpër. Të ndimoj unë. Unë të mbaj. Ha? Ska ma zgjë. Do të shohim. Ka gjë? Edhe do e këmë tjetër? Po pa tjetër. Po pa tjetër. Se mos në dalë një shani. Frit. No, no. Ja. Shka jo që thash. Zemra ime jo. Mishte fiksuar që e ke ti atë nishanin aty poshtë. Ashtu, ë? Jo. Unë jam e fiksuar vetëm tek ka shkuar në fund të botës. Shkojmë. Nuk ishte nishan. Atëherë çfarë do konfirmosh? Do konfirmojmë ka shkuar në fund të botës. Çfarë thoni ju? E konfirmon? E konfirmojmë. Urojmë të zgjënjej. Sepse me këngët e saj as nuk ka zhgënjur asnjëherë. Asnjëherë nuk zhgënjeni. Mendoj se tani jo. Shohim sot. E konfirmoj. E konfirmon. Irini Qiriako. €800 dhe e papritur, pra ose 1000 ose 0. Gjithsesi kemi nisë me 0. E kemi nisë me 0, por nuk do ta përfundoj me 0 se unë kam këtë ndjesi. Irini Qiriako. E panjohura me numrin 4. Keni qenë ju në Ushuaia, në Argentinë, në fund të botës, po apo jo? Nuk kam qenë asnjëherë. Ja. Si s'pas ke qenë ti në Ushuaia? Në fund të botës? Ja. Por në fund të botës, këshu me mëndi e ke shkuar ndonjëherë?
Me mendje shkon gjithë globin. Sa mirë që do të të kemi deri në fund dhe vjeni panjori me numrin 5. Mirë se vjen. Ju lutem prezantoni. Metlin Kepi, 23 vjeç, vjen nga Tirana. Metlin Kepi, 23 vjeç, nga Tirana. Atene. Teknika ascensori. Metlin, teknika ascensori. Dëgjon Samira. Sigur të kishte shkuar mirë do ishte. Do e provosh? Do e provosh. Nuk shuaja. Metlin Kepi. Do t'i biesh? Hajtë se nuk është fundi botës. Jo, fjeri... absolutisht. Ai ka shkuar në fund botës. Ai është shumë mirë. Prandaj po them. Sigur të jetë zotëria. Do ta provosh? Po, do e provojmë. Ka shkuar në fund të botës. Tani do ta gjej mo. 700 euro. Metlin. Ju vërtet keni qenë në Ushuaia? Bravo ballerina, ja të shojmë fotën e Metlinit. Dhe pikërisht aty pas ke qenë. Tani, Metlini, nena e ka treguar këtë histori, po duhet që t'ja tregoj gjithë telespektatorëve, sepse Metlini është një operator i shkëlqyer i televizionit klasik. Dhe kur nuk ka udhëtuar. Madje, unë doja që identiteti ti të ishte të gjithë zihen për të. Sepse ne zihemi kush ta marrë Metlinin në program. Dhe nuk po gjejmë paqe. Lufta në klan ndodh për Metlinin. Më trego pak për këtë eksperiencë. Ushuaia ndodhet në... Argentinë. Po, në Argentinë, skan e fundit të hartës botës, edhe prandaj ka majtë emër. Aha. Të shkak që quhet qyteti i fundit botës. Po ti me kë vajte? Me emisionin Check-in. Tash mos që shkuar me ndonjë tjetër edhe në fund të botës me ty në fund të botës. Okej. Okay. Me do shemi në fund së bashku dhe vjen e banjora me numrin 6. Përshëndetje. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Quhem Ana Qori, vi nga Gjirokastra, 25 vjeç. Ana nga Gjirokastra, 25 vjeç, mba mend vjeçet, të lutem. Po, patjetër. Ti mban mend të gjithëve, shpresoj. Po. Ti ke fiksuar. Okej. Fiksuar deri. Atëre Anën me çfarë lidh? Ana. Unë mendoj që ka vetë për posturën. Çfarë? Thjesht mënyra se si qëndron. Çfarë ka? Ka gënjen tek pjesa e shufrës së ekurit. Tek shufra e ekurit. Po. E konfirmon? E konfirmojmë. S'kemi rrugë tjetër. Çfarë thoni ju? Do i bim. Do t'i biesh. O s'kemi që bëjmë tjetër. Shufrës. Shufrës. Bam me shufrë. €500. Edhe papritura. Pra, ju e keni ndjekur këtë lojë apo jo? Janë 3200 euro. Ose një papritur. Dhe të gjitha shkojnë në zero. Jo fare. Thank you.
Operatori nuk na zgënjen. Jo. Siç nuk na zgënjen të Vëklani. Të Vëklani nuk zgënjen asnjëherë edhe kur bën publicitet. Jam me Zamirën, konkurenten ton, e cila ka 3200 euro në lojë. 2500 e panjora. Ndërkohë kemi Ana me numrin 6, Ana me këtë emër të bukur. Ana, je ti vërtet që ke një shufër hekuri në kurriz, po apo jo? Jo, më vjen keq. Në shtëpi nuk të ka ndodhur kjo ndonjëherë. Jo, në shtëpi nuk i ndodh asnjë. Jam e sigurt për këtë. Në shtëpi gjithë i gjej. Kjo vajzë me emrin Ana, çfarë të jetë valla? Atëherë një shans. Kthehet në vendin e saj dhe vjen e panjohura me numrin 7. Mirë se vjen. Ju lutem prezantoni. Elvira Burgjeqin, 20 vjeç nga Tirana. Elvira, 20 vjeç nga Tirana. Kanë mbetur 1500 euro, nuk kam asnjë të papritur, kështu që në rast se i gjen janë të tuat. Tek Elvira, ku do jesh? Tek Nishani dhe nën kampion në garë. O Nishan o nën kampione? Qërë thot publiku? Ju qëfarë thoni? Qëfarë thoni? Nishani. Nishani, thot dhe gjemi. Do i bijem, atere. Nishani do i bijem. O i bijem, o si bijem. Atere, nëse ke Nishan, biri Nishanit. Po së fate Nishan? Nishanit. Nishanit. 1000 euro. Që në ka shumë e vlerët, Nishanit. Po, nuk na unda, shpresojmë që të kemi Nishan dhe të kemi kapur Nishani. Elvira, me numërin 7, vërtet ke një Nishan të madh në këmbë? Po, e kam. Wow! E kam! Ja, shojnë foton, dashmë, shojnë foton, Elvirës. Ja, ku është Nishani saj në këmë. Faleminderit, shkon Elvira dhe vjeni panjori me numërin 8. Mirë se vjen, mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Jam Rustem Lashi, vim nga qyteti Peshkopis, 51 vjeç. Rustemi, 51 vjeç, nga Peshkopia. Të kanë betur tre të dhëna. Rustem, në thoj tre të dhënat e tua. Nuk do desha ta kem, fatkeqësisht e kam. Jam njëri korrekt. Dhe shikoj çdo ditë në mëngjes Aldo Morning Show. Wow! Unë mendoj që është ka shufër hekuri. Ka shufrën. Pra, nuk është se e desha, po fatkeqësisht e kam. Kjo është. Mund të jetë edhe për mua. Jo, se besoj. Do ishte fat. Nuk është se e desha kopshin, po fatkeqësisht e kam. Jo, me jam me shufrën, që që... Si thoni ju? Vetëm e konfirmon me shufër. Me shufër, e konfirmon? Vetë ajo që tha, zotëria, e konfirmon? Po, e konfirmon. Ja ku janë 500 euro, sigurisht djeshin se sa janë. 1500 euro, Rustem! Jeti a i që ke këtë shufër hekuri dhe që nuk do dojtë a kishë? Nuk e shohim dot foton e Rustemit, por e konfirmoj dhe kjo është e rëndësishme.
Ndërkohë, kemi katër të panjor që nuk i gjete. Irinin do ta lëm për në fund. Tani, zonja e parë, Edlira. Ku mendon se është? Tek veshjet. Tek veshjet. Edhe pse nga duart nuk ma ta. E pëndoshta? Po, është ajo patjetër. Edlira, jeni ju që na keni sjell këto mrekulli në studio? Patjetër, dhe unë falenderoj të gjithë mjeshtrat që punojnë me mua. Prandaj e gënjyen dhe durët e mia, sepse ne kemi 18 vite që studiojmë teknikat e veshjeve dhe punojmë me shumë mjeshtra që i punojnë këto veshje. Janë shumë. Nga duar zonja nuk pjefte që kishte punuar. Edlira, kush i blen veshje tuaja? Tani nuk kam më as kufi, as zonë, por është në mënyrë globale, sepse shqiptarët kudo ku janë blen veshje. Ku i shisni? Në fakt në përmjet rrjeteve sociale, që ne jemi me emrin tradita.al, në Instagram dhe në Facebook Tradita Popullore. Faleminderit! Bravo! Gjetëm veshjet, tash më kemi një teknik apo teknik ashensori, kemi një kampion në kampion në gara atletike dhe një komshia apo komshia me arditin. Që komshia jote mund tjetë. Numri 2. Numri 2... Ta ashensori, besoj. Nuk teknika ashensori, ndonë. Rigert, jeti teknika ashensori? Po, unë jo. Po, Rigerti, shojmë dhe foton e ti. Ja, dhe Rigerti, dhe tani, njërën e kam komshie, tjetra nën kampione në gara atletike. Atëherë, komshia është... Irini. Ja, normal. Dhe në gara goca. Në gara është vajza. Ana. Komshie me Arditin. Komshie me mua. Dani. Se janë disa detajet të vogla. Emri? Ana, po. Nga? Nga ishte, po, nga Gjirokastra. Nga Gjirokastra, tani edhe Gjirokastrit, edhe Ana, si të mos jetë komshie me mua. Ka ka shumë Ana, sa ma se ka boj tash. Shojmë foton e Anës. Ja ku është tek rezidenca Kodra e Djelit, jemi komshinë së bashku. Më falë, çfarë mbeti për Irinin? Nën kampione në një garë atletike. Shumë jo, të besimshme. Po të rego pak... Historia është këshu, kur kam qënë vit parë studente, u bës partakjata studentore gjitha fakultetet. Dhe... Mos më thuaj, këdalti e dyta nga gjitha fakultetet? Po! Qa thuam? Por, në vënd të parë... Kushtori e para? Në vënd të parë doli shokja ime e bangës. Që ishim të dvjeqare, në fshati finit që kemi qënë në të dvjeqare, dhe ajo ishte kampione gjithë Republikës, që të shina tere. Ajo ishte fenomen. Si ka emri, si kështë emri? Edhe Fotini Spiro. Që thua? Po. Fotinia? Po, Fotini. Me kësh martuar Fotinia? Nuk e di. Me qunin e tezestim. Wow, sa një bukur! Wow, sa një bukur! Sa mirë që ta pas ka marë Fotinia! Tina, të përshëndes! Ja sa bukur në do një edhe në tu! E, papar! Dhe që aty pastaj the, bole dyta, unë duhet jenë vetë me para, dhe në fushën tënde dole e para. Po! Të kemi shumë gjanë. Faleminderit, edhe unë ju dua shumë. Dhe akoma ne duam edhe më shumë muzikën tënde, atë shpirtin tënde të bukur, që ti e derdhë me muzikën që këndon, por më përpara duhet vinë dhe të panjorit e tjerë që të dëgjojnë këngët tënde. Dhe letë bëjmë i gati të shiojmë një moment magjik nga Irini Qiriako. Muzika.
leșul me fustană de vardă, lume lumpărată deală, părtălune ceală camară. Nu se mai tu băftă nana, mirser de futu branda, ciunchețima deși zămra, floriaște flori branda. Epikasi, epikasi nuse, nuse në re. Faleminderit. Irini kthehet në vendin numër 4. Balerinat e balerinat vinë këtu dhe ne bëhemi gati të mirëpresim të afërmen misterioze. Urdhëroni. Shikojmë gjashmërin e saj. Fillimisht shikojmë numrin 1. Jo, nuk më ngjan shumë. Shkojmë tek numri 2. Themi është motra. Mund të jetë motra. Mundet. Vazhdojmë me numrin 3. Jo, nuk më jep gjashmërin, edhe pse me vetë moshën e zotërisë mund të jetë vajza, por numri 4. Jo. Nuk i ngjan. Numri 5. Nga forma e fytyrës. Mund tjetë edhe motra. Vazhdoj me numrin 6. Me anën jo. Jo. Nuk me jetë gjashmëri. Numri 7. Jo.
Numri 8. Besoj. Gjan. Më jep pak. Më jep pak. Do jep pak. Këmë mund tjetë. Okej. Okay. Atër ku jemë shumë? Tek teta jam. Po? Teta. Kam pak edhe formën e fytyrës si operatori. Meti. Me që është shumë i kërkuar. E ka ardhë sot me motrë. Mundet edhe ajo. Me qëta të përdorin dimat. Mund jemi, edhe... jemi në 1500 euro. Pa. Mund tjetë dhe motra e numrit 2. Edhe motra numrit 2. Okej. Okay. Atër, do të vendosesh për një numër dhe do të shkosh në 3000 euro, apo do të të japun ndihmën duke të thënë sa vjeç është, emrin dhe gradën e afërsisë. Dhe ti zgjidh dilemën nëse është vajza apo është motra dhe qëndron në 1500 euro. Si mendon? Unë do të qëndroj tek 1500 euro. Okej. Okay. Dhe do më japësh tre të dhënat. Patjetër. Atëre, vajza quhet Manjola. Është 23 vjeç dhe është vajza e një prej të panjohurve ta. Teta, me tetën mendoj. Me tetën më ngjan më shumë. Duke shikuar edhe pjesën e moshës tek pa? Treshi. Po, mund të jetë vajza e sa detinit. Mund të jetë. Je mes treshit pa. Dhe tetës. Pra. Ja. Atëre treshi është sa detini. Po. Teta është Rustemi. Manjola është vajza e sa detinit apo e Rustemit? Duke shikuar dhe fizionomin, duke shikuar dhe trupin, më ngjan shumë edhe me treshin. Disi si do e përgjysmoj. Do ta përgjysmosh? Do shkosh në 750 euro. Pa. Jo, thoni ju. Treshë, më gjanë, ka gu gjanë. Do të vendosësh, apo do të përgjysmosh? Tek treshë jam. Kësh i konë ndej, dikush? Kisha vajzat. Ke vajzat? Ku janë vajzat? Ja, ku janë të dyja? Po i pas ke të rritura vajzat? Po. Unë po priste në i 5 vjeç, në i 7 vjeç. Jo. Përshëndetje. Qëfar thonë vajzat? S'keni në një ide. Qëfar thonë ju? Të treshi. Të treshi, ja. Ti bjem direkt, apo? Të treshi jemi, por... Të treshi. Të treshi jam. Vendos. Mendoj që është vajza e numrit 3. E konfirmon? E konfirmon. Treshin, jo për gjysmimi. Treshin, themon. Oh, yeah! Treshin. Treshin, po. Ardit të shtypon? Qëfar do shtypër shti Selin? E konfirmon. Një pjesë e balerinëve thonë për gjysmoje, pjesa tjetër thotë treshin, publiku thotë teta, shpresa thotë për gjysmoje. Wow, një dilem? Një dilem shumë e madhe. Shumë e madhe. Qëfar do bësh? Zamira? E përgjysmojmë. Do ta përgjysmosh? E konfirmon? E konfirmoj. Dëgjoj Gjenin dhe Avin, e përgjysmon dhe Manjola. Nuk është vajza e patriotit tënd me numrin 2, sigurisht që e përshëndesim. Manjola, sigurisht nuk është vajza e komshies time, Anës, e cila largohet dhe përshëndesim. Manjola, nuk është vajza e numrit 7, normalisht që largohet dhe përshëndesit.
Manjola. Nuk është vajza e numrit 3. I cili largohet. Armando thot deshe morëm qafë. Sepse kanë gjithkohon që insistojnë treshi, treshi, treshi. Atëherë? Tek teta. Ku je? Tek teta. Tek teta, e konfirmon? E konfirmojmë, është apo s'është? E konfirmojmë, atëherë. Manjola. Nuk është vajza e Metlinit, operatorit tonë që e përshëndesim. Dhe më vjen keq që të përshëndes dhe Bilbilin, sorkadhen tonë, Irini Qiriako, nuk është vajza e saj. Faleminderit. Numri 1 dhe numri 8 afrohen pranë vajzës së tyre. Ka ardhur momenti, Manjola, të na tregosh. Është babi apo mami ytë? Dhe këtë do të na tregosh thjesht me një përqafim. Jam vajza e Rustem Laçit. Jesh! 850 euro! Shohim fotën e Manjolës me Rustemin. Ja ku janë të dy. Ja ku janë të dy babe pi. Ja që nuk dole me zero. Si s'ka problem. Qyqyr dojë që nuk dole me zero. Në shkruani, ja ku e keni numre telefonit dhe janë i tek të banjorit. Falenderojnë në mënyrë të veçantë Irin Qiriakon dhe balerinat dhe balerinat e të djeles shqiptare për këtë atmosferë fantastike na krijuan sot. Ne do shihemi javën që vjen, të djelën, javë të mbarë. Miru pafshim.